Pensionet e protest, këtë janë çështjet që kemi drejtuar si temë ditë dhe do të vijojmë ta bëjmë edhe temën që kemi në ekran në fakt për protestën e Partisë Demokratike të opozitës me bllokimin e rrugëve si e vlersoni, por dhe takimet e shpeshta kohë të fundit kryeministit Rama me pensionistët dhe premtimet që ai bën. Përshëndetje, a ecim njëherë me telefonatën e radhës. Mirëmëngjes. Mirëmëngjesi. Pak zërin e televizorit, të lutem. Mirëmëngjes. Të lutem pak ul zërin e televizorit. Mirëmëngjesi. Ule pak zërin e televizorit, të lutem. Mirëmëngjes. Të lutem. E mbyll afare. Më thuaj. Për të mbyllur. Të dëgjoj, të dëgjoj, të dëgjoj. Tani. Tani. Për çështjen e pensioneve. Për çështjen e pensioneve. Një gjë të dini edhe dini shaglap. Që që vërri asë i ka ngritur, asë i ngrin, asë do t'i ngrin kur. Pensionet. Po i të sirje e gjithë pensionistëve. Ga jugu në veri, ga veriu në jugu, ga koqa në himar, ga himar anë kërkë, që pensionistë mos të qasë në kutirë të votimit. Ose ndryshe, ki i përë që ka ndërmën të ngrin për 4 veçarit, të ngrin para zgjeljeve pensionet. Në qofë se ka plan për 4 vjetë, të ngrin të anja para... Po, po, e kuptova. Zgjeljeve. Para majit. Para muajit maj. Të ngrej para muajit maj, se besoj në maj do të bëjnë zgjeljet. Po, po, e kuptova. Po, po. Të ngrin para muajit maj. Sa të të ngrin në 4 vjeqarëti? Ki ka 12 vjetë. Din për jetë në qeveri, qa pensioni ka ngritur ki? Qa ka ngritur ki, më të di? Kis ka ngritur ashtu në pensioni për neve? Neve, unë jam depitor në elektrik, se kam tjeni së mur, kam tjeni i pa asë, dokumentat i kam në shpi, dhe s'kesh me se krapu në s'kesh, për mi të kesh të vegjit, dhe paguaj ditat e 2015, 2010, i paguaj sot. Për asje, se nuk ka shkraf punë e në shpi. Jesh i shëmur dokumentat i ka këtu të doktorave, të Tiranës, të Sarandës, të Gjirokastës, nga i do raporte. Dhe ki më kërkon më shënë bua për 4 vjetë. Qa për i kisë 12 vjetë të do presë 4 vjetë u? A grindoj për shoki, aura për shoki, edhe bonosin që sot të do, ja bonosin, edhe bonosin nuk ja marrë gjallë e bërna. Nuk e dua dhe tri një muaj shkash për bërë mua. Unë jam depitor një ka i, që a i gërët më gjerë një kurën me shtrav, jo me gjithë jetë. Jo kuptova. Mirë, faleminderi, zëtëri, faleminderi të përshëndes për telefonatën. Unë të shkishëm. Të lutem. Ujtë e pishëm. Po, e fundit, të lutem, po. Po, të vishë gotë, të më afilgotë, ne marim ujtë nga ujrat e zezat të shatit shkallë. Po, të vishë të filmoqë, po, të vishë të filmoqë. Nuk toj, të besoj. Të vishë të filmoqë, të shpje me maqinë time, të ndërgoj me maqinë time. Nuk është aty problemi, nuk është aty problemi. Po, të gjeva, të paguaj ju së vendime të tëra. Ju kuptova. Faleminderit, faleminderit për telefonatën, mi kuptova edhe për çështjen e pensioneve dhe për këto problematikë që ju thoni, mos gaboj zotëria telefononi nga periferia e Tiranës. Përshëndetje, probleme dhe mujnë e pishëm, thotë që nuk është i pishëm në një farë mënyre. Mirëmëngjesi.